e sistemin mbyllës të mjedjes, a është vepër investuese vetanake apo donacion? Jo, këto kemi pas donacion, u konë për mesia dëkës, u konë donacion i Komisionit Evropian. Po për mesia dëkës. Për mesia dëkës. A duhet pak bët sterilizim aty? Po, po. Qumë shtu? Po me ndonë... Po, gjitit rizë, po, pastrimi. Po, po. Në fillim ja pastrojmë pas mirjes me jodi. Kjo për evitim të bakterive? Po, po. Në gjithë se tash është koha ma eftoft, nuk është rrezik, po kur është nxehtë është më rrezik. Si bakterie. Sa një kosisht mund të mjele këtu? Qysh, tu janë 12 copa për një. Janë disiplinume, duhet po, pak edhe mashtrohen pak me ushqim aty. Po normal, po dhe kur t'ju mushet gjini ka nevoj edhe vimve. Edhe hanë aty ushqime. Është koha caktu me mjeljes. Po, po e din shumë mirë. Tash jemi në ora 7. Po. Edhe sa herë mjelin gjatë? Për momentin dy herë jemi tu i mjelende, me gjithë se ju ka afru koha e shtimit, dikon 10 orë gjysë 10 orë fillojnë pjellja. A bojnë dy herë në bitë? Pjellën? Po. Nuk na konvenon neve se po. Po se neve s'na konvenon se na kemi prioritet shumë shtin. Edhe s'ka duhet i duhet i ADK-s, a ke edhe ndo një diska tjetër nga i ADK-s? Po, po, kem dhe umën e qumshtit e kem shumë tjera për i ADK-s. Na kan... Dhe duhet falimderit i duhet? Shumë, shumë falimderit. A keni bërë trajnë? Me ata janë shkaktorë që na kan shtinë këtë... Këtë loj. Këtë loj, edhe i për mirë. Po mirë, jemi falenderuës shumë. E qka për me qumshtin, me sasin i qumshtit? Qumshtin sot dhe i diku në shesëm të fresht, qumsht, po tjertë është bojmë djath. Djath e kumshtet gjitha. Qëni në për qumë, në për... I keni markete, të qanët apo vinë? Po, jo, i kemë do markete ku qoj. Sa është litra e qumshtet? Litra e qumshtet është 2 euro. 2 euro? Po. Në shitore, po më ndaj. Sasia ditore për rinjë? Për momentin është diku në tash 100 litra. Ka sa për kërë shkon... Dikon gjys litrë? Kur është taj vlugu, kur mirën jo, një liter e gjys. Po tash veç është goti faza e thorjes. Pak kejnë konsiderat edhe kecat që duhet me jo lorën një sasi. Po bonja 2 mujë 3 gjithë kecat. Sa ka pështu kjo kompleks të i sistemi të gjithë? Ka qenë dikon 45.000 euro, po konë edhe shtolla. Edhe tash qumshti ma i fresht, ma me pak numët bakterive, ma i pasër, shumë ma i fresht, shumë ma i pasër, ma është si pishe sistemi mbyllën, s'ko kontakt as me ajrë, dej atjet e shqipë. I pasërën ke? Po, është sistem automatik pasërën, krejt mundim i po ma vonë, është mirë.